Këtu të naosh pak, po andër i shef. E pse si shef ti nuk jap kumë, dhe gjusë që si jap vetës heq pushem vjetorë. Kështu, sa ke qenë punë aktiv, se tash në pension nuk pe di, po besoj që i kalon ma shumë kohë me vetën, me bashkëshotën. Ati s'ka i thomë kolegëve. Ashtu ne jam punësuar i majri në këtë firmë. Se si ko mund shgjarët e 5 vjetë, më dalë në pension. Të nesit jem dalë në punë si i ri që i kom pasi si ti të punë. Andaj, unë tash nuk jam pension, tash i kam gati 2 vjetë punë. Në meni maj, mund shri 2 vjetë, i kom mund shalisht 2 vjetë punë. 2 vjetë punë? 3. A i ke marë pushimin vjetor, alo, ajo? Një rëkë ka punë. Êshtë interesant kjo, për shumë vite. Së kam nevoj, se unë e kur lodhë, në pushaj. Për shumë vite ti veç vikendit i ke shudzu kështu në pushim, a? Rekullisht vikendit i kam shudzu. A i ke ndru Durrësin si destinacion të pushimeve? Halo, ajo? Ka i rendroj, por edhe gjatë vikendit marrë dhe kolegë me vjeti, në mërështë edhe aty nuk rrira atë, por ka pak kom dëshirë, ka pak edhe me punu me këqyrë. Dëshira janë është me punu. Unë e jetoj për të punuar. Nuk është që, po më shtim të kush. Mëmë dhe gruja, po më thot, shpeshem, këshillon të të, a bon më nalë, të është, u e do shura gru. Jënë dy opcione. Mëmë nalë mund që po punoj me zëllë. Apo mi ndimu fëmive, më bo me punu me zëllë, me pushu me zëllë. Në që të zëllë. Mëmë se më nalë, nësa ta së mi levisë sa duhet. A dhe lemë më punëteme, e ta puno, ata s'ka doj me najtë, se unë nuk nalë. Po, atë sa punon njëri dhe korë, më ndeje, dhe ti i korë të mirat, kështu ke shëqyrzoj të mirat të bolshme. A me ndojnë që paraja s'jela hirin me bo që ka dush, me bo kur dush, dëshira që i ki? Realisht, unë nuk jam rapi parave. Unë nuk mundi me besu sa pak arxoj. Nuk mundet kukush me besu sa pak arxoj. Unë arxoj që sa kom nevoj, nuk jetoj, për t'i të reguar dikuj tjetër që unë jam i pasur. E kom heq nga menja. Nuk bëj gara, përshau nëse ma kalon dikush me, nëse dikush ma kalon makinë bashpet, unë nuk bëj.